vërtet. Julia, për ndaluar dhe njëherë tek Italia, nisëm rrëfimin, pra ti qëndrove aty 7 vite. Qëndrova 7 Në vite. Itali ti u bërë edhe nën për herë të parë, apo jo? Po. Ë? Me bashkëshortin Ishte, tënd, po. ju lindët një vajzë, e cila sot është 20 vjeç. 20 Do me thënë, vjeçare. bën 20 vjeç Rëne, në po. gusht, po. Në gusht bën 20 vjeç. Fluturon koha, Rudina. Fluturon, ikën, ikën. Fluturon Po ti koha. qëndrove vetëm 7 vite në Itali. Po, Çfarë qëndrova ndodhi 7 pastaj? vite. Pastaj, ndoshta nuk e ka përcyem dot atë krizën e vitit 7 që thon. Po, ka gjithmonë një krizë Ka një vitin e krizë të 7, vitit vërtet. 7 që për shumë faktorë, se nuk do të thotë gjërat nuk prien me fiksit, domosdoshmë një marrëdhënie familjare, nuk ka gjëra që ndodhi kjo apo ndodhi kjo. Kam përshtypjen që është një bashkim ngjarjesh, ndjesish, historish edhe ti pastaj merr vendim, një vendim tjetër. Unë preferova të kthesha përsëri në Shqipëri me vajzën time, pasi e pash që gjërat nuk po shkonin ashtu siç unë i kisha ndëruar, ose siç e mendoja. Kështu që kaq, ajo familje u nda, në kuptimin mami dhe babi nuk ndan, por që marrëdhënia e gocës me ish bashortin tim është vazhdon të jetë shumë e mirë. Unë me të kam pasur një marrëdhënie shumë të mirë, ndoshta edhe largësia ndonjëherë bën është për mirë, se nuk e ka të zihesh edhe për gjëra që janë goca shkonte tek jati çdo herë për pushime, kështu që kjo ka qenë të Keni mirën. ruajtur dhe ruani një marrëdhënie të mirë. Po, Po. sepse gjithmonë kam menduar që e mira duhet jetë për rënen. Po. Do me thonë, ne të rriturit jemi ata që duhet menaxhojmë të ardhmen e fëmijëve ta. Po, po, po. Edhe duhet mendojmë gjithmonë për ta. Nuk duhet mendojmë jo unë, jo ti, po jo, po se, po si, po se. Do me thonë, duhet të Në rast të mendojmë, parë, po, duhet të sepse është mendojmë një për ta. krijesë që sidomos në moshën deri të paktën deri në 12-13 vjeçare, unë mendoj që fëmia është vetëm i varur në kuptimin tek familja. Çdo gjë që bën është reflektim, si thuash, i familjes vet. Pastaj ndërhyn shoqëria, pastaj është dashuria, pastaj kthehet prapë te familja. Vërtet. Dhe kështu që kjo ishte. Kështu që në emër pa diskutim të dashurisë për vajzën, ju keni ruajtur një marrëdhënie shumë të mirë edhe që vjen edhe si një model shumë i mirë që ne sot e ndajmë në program.